Haide. De ea. Por atë zot kjo nuk del dhe jeta mos u fare, as menja mos shkon. Se lash nam çdo javë meme në TikTok. Se i shkula flokët me këto krejt. Do ngel qerose dhe i fund kësaj nate. Hajde. Gjesiana, shumë e mirë. Shumë mirë, e përdor atë, domethënë. Po më erdhin trup për zotin, nuk kam faj. Më këto se u knaqën, me atë që thash. Asa më ka rëndu sa jo një shkëtë. Unë po vazhdoj të vendosem tek vëndi imë, imë, imë. Të vje shanë me mirja, me regrëja. Jo, unë dua të komentoj veshën e jukës. Si të themë. Vishni sekund, please, vishni sekund, stop, please. Aman, ishne dikur se është këtu, është shumë i matë, për zotin se vazhdoj dot. Êshtë edhe një atje të ajo se ngella tu pa mrapa. Vish pat, prit, vish një sekund. Please, ishni edhe dikur shumë nga aty, është atje lartë. Si së qotë, mja e kërcen si dreq. Ua, është këtë jetë rektonë. Vishni s'ka tigre të. O, nuk mundë e mjetë aty. Tigre ja mundë. Po që... Jo, po nuk mundem të vazhdoj, për zotin është shumë i matë, shumë një dhe ti të ledhje është tjetëre. Me dea... Ja, aty, po shef Nancy, është ingjitur aty se m'kaloj nga koka. Jo! Gjire, muzika, të zhevurë. Ja, shikë është si për sësë. She's on top, she's, dhe sëja e shizit. Po goce, po tri me goce, dhe? Po, no. Po t'i vletë së në qovët anë mojë që këmë betë. A t'i ku? Kuj? Më falj, më së më tuni pasaj si keni frikë. Shëti për masat e atimër, është gjigandë, është dragua. E hoqët këto? Hajde. O, qka e Graciano e kërë? A është aty? Qa është jetër? O, zemra ime, këta ishin... Hikë, janë specien duke. Hajde, vazhdojmë. Vetëm edhe një... është një atjet e Krisi që është ka bënë zhurën një qiti veshët. E dëgjoni? Më shumë dëgjohet a i se unë kur flasë. është i matë, kreç. është ka nej mrapa, diku. Hajde, hajde, vazhdojmë se s'kemi ko. Kisha një koment për... Telefonin, dhe. Hajde. Që përë qëtë Krisi. E mërë se duket apo duket. Ku shumë insekte, please, vishë sa ma shpejt se sa më vonë, aqë më shumë po vinë. E dhe po s'ma vonë, gjdo ditë. E, Argjira. Se trasi njëri tjetë. Argjira, kanonë. Argjira, po s'ma vonë, gjdo ditë. E për zotin flukë për talën, për zotin se do në gjitë dhe ajnit e flukë për talën, për talën, për se kuptoni si e qëri si gjitë dhe ajnit shumë e tesh. Aqje, basorës 12, del një qutë. Zara, rrasë njëri tjetëre, në ajdi një së tur në ajo. Edhe puna fotografit. Më falni, stop! Qa u bësh firtë? Aaaa, më ranë pëtyrë! Graciano, ku je? Angës. Që fëkejtë? O, gjira. Gjira bëkona? Graciano, ku je? Hajde, gjira, forca!